Ditën e sotme është ndar nga jeta aktori mirënjohur Guljem Radoja. Prej disa javësh artisti qëndronte i shtruar në spitalin e Durrësit pasi infektimit nga COVID-19. Ndërsa dy ditë më parë u transferua te Shefqet Ndroqi ku dhe u intubua pas rëndimit të gjendjes së tij shëndetësore. Lajmi për ndarjen nga jeta është bërë me dije nga djali i aktorit Redi Radoja në rrjetet sociale ku shkrua: "Preu në paqe bab. Do ndrin akoma sytë tu mbi ballin e vajzës, djalit, mbesave dhe nipit të vogël." Të shumta kanë qenë mesazhet e ngushëllimit në këtë ditë largimit nga jeta të aktorit Guljem Radoja nga kolegët, të afërmit, miqt, figurat politike, por edhe bashkëqytetarët që e njihnin dhe respektonin aktorin e skenës dhe ekranit shqiptar. Mes lodhësh dhe emocionesh, aktori dhe kolegu i tij Xhelal Tafaj tregon dhëmbjen për këtë humbje të madhe, siç e cilson vet ai. Dhimbja është e madhe për të shprehur në fjalë. Me gjitha të në kujtim të ti. Vina është e vërtet, është humbje e madhe. Unë e mora vesh sepse në atë kohë ndodhesha para kompjuterit. Edhe i biri Redi kishe edhe një status. Nuk i besoja më të thënë Redin, se kam prit ka shpet. Pash statusin e Redit, të birit pra në Facebook, ku njofton të humbjen e tjatet. Nuk e di, aty morën telefon, pas e njoftova dhe kolegë, shokë, Haxhi Ramën, njerëz që kanë qenë të interesuar, edhe vazhdimisht më pyesnin, ne që kam qenë më afër, në kuptimin që në një gjatë kohës, çdo ditë do të merrë një informacion si është Guljelmi. Që nga Durrësi kur ishte, po ashtu edhe kur shkoi në Tiranë, bile dje jam interesuar për të marrë vesh, sepse aty është tepër vështirë për të marrë informacione. Edhe jeta një njeri, edhe më thonë që është shtruar, se nuk dinim edhe ku është shtruar, që është shtruar tek Shefqet Ndroqi. Mirë po, njoftimi sot, ishte e kontakti fundi duket. Një njëri energjik që kishte respekt në të gjithëve, jo vetëm në skenë. Kjo arse e thashe edhe në një intervjist tjetër më parë, që Guljelmi dhe pse ka qenë jabë mëgji në Durrës, pra i ardhur vonë. A i njifte të reqere vonë e Durrësit, nuk flasë sa i njihnin, se për të njoftë, nuk bëhet fjallë. Por e i nuk kishtë e misi e shëshirë, ka qenë njëri i qudiqëm. Natyrë, që vëzdo përdojë një fjallë, e natyrë robusto. Por kështu që edhe në mënë reagimi i njerëzve, sepse unë direkt hodhë edhe unë një status, ku njëftoj e largimin e Guljelmit. Nga ne, edhe gluan mesajet, njëherësh, pra, nuk di sa mund tjetë numri të ashtë i njerë dhe që japin mushlimet. Pra, është një shenjë të regon që Guljelmi ka qenë, ka gëzu një popularitet të admirushëm. Do të mbetet një model? Pa diskutim. Sa i takon kësaj, e ka qenë. Ka qenë njëri i komunikushëm e gjithë nuk. Nuk ishtë njëri që mandër rrybe, po themin. Aktori Gjergj Doçi shprehet se Guljem Radoja është një nga vlerat e mëdha të kombit, ndaj vepra e tij do të jetojë gjatë. Ishte një lajm i dhimbshëm. Një lajm që ne, aktorët e teatrit Aleksandër Mojsiu, e kemi ndjekur gjatë gjithë ditëve të tija në spital, gjatë gjithë ditëve të tija në shtëpi. Për çdo ditë, në çdo orë, duke marrur informacione. Herë merrshim frymë lirshëm, herë na ngelesh frymëmarrja si rezultat i këtyre oscilacioneve që zbritin kishim shpresë, por shpresa jonë u ersua shumë dhe u zbe shumë, kur ne mësuam që ai ishte intubuar në spitalin Shefqet Ndroqi. Të gjithë lutemi për te, sepse ai ka qenë ndër vlerat e mdoja të kombit tonë, dhe vepra ti është futur në çdo derë, në çdo shtëpi të shqiptarëve. Ku shoft në paqe shpirti i tij. Një emër që do të jetojë gjatë. Sigurisht që do të jetojë shumë gjatë. Ne vetëm lutemi për shpirtin e tij. Guljem Radoja ka lindur më dy korrik të vitit 1945 në Shkodër. Pas përfundimeve të studimeve të larta në Institutin e Lartë të Arteve për dramaturgji në vitin 72, filloi punë si aktor profesionist në Teatrin e Librazhdit. Në kinematografi ai ka interpretuar më shumë se 30 role. Roli i parë ishte ai i inxhinierit të pyjeve në filmin Gjurma në vitin 1970. Për meritat artistike, Guljem Radoja është nderuar me titullin Artisti Merituar.